Një kuror me lule mbi kokën e një vajze të re me lot në sy. Nëse zëri yt nuk do të kishte fuqi, ata nuk do të provonin të ta mbyllnin gojën. Një fjali që përmbledh mesazhin e veprës së artit. Sot bëhemi bashk si apostuj për fuqizimin e drejtave të grave dhe vajzave, si apostuj për t'i thënë ndal femicidit dhe stop dhunës ndaj grave. Kjo murale është pikturuar në një fasadë të një pallati në Lezhë, në kuadër të fushatës kundër dhunës ndaj grave. As I said, this mural is very beautiful, but I think... Kjo murale është e bukur, por duhet të theksoj mesazhin që përcjell. Ajo na kujton vuajtjet e vajzave dhe grave dhe tregon se shpesh herët të drejtat shkelen. Përcjellja e mesazheve të forta për mes artit është një ide mirë. Mesazhi është që nuk duhet të qëndrojmë indiferent dhe duhet të flasim dhe të aktivizohemi kundër dhunës. Dhuna ndaj grave mbetet fenomen shqetësues në shoqërinë shqiptare. 6 gra janë vrarë këtë vit nga burrat. Më shumë se 4.000 raste janë denoncuar sipas të dhënave deri në nëntor të këtij viti. Raste të reja denoncohen çdo ditë.